Mirë, jemi këtu sërish në Mirëmëngjes. Në këtë moment do zhvendosim pak vëmendjen atë çfarë po ndodh në Itali, duke qenë se gjykata kushtetuese atje ka vendosur që fëmijët e porsalindur të marrin mbiemrin edhe të nënës, edhe të babait, pra jo vetëm të babait, sikurse ka funksionuar deri në këtë moment që flasim. Sipas gjykatës, caktimi automatik i mbiemrave të baballarëve për fëmijët është i paligjshëm. Gjykata tha se prindrit do të kenë të drejtën për mbiemrin e fëmijës, por një fëmijë mund të marrë mbiemrat e të dy prindërve me marrëveshje të ndërsjellë se cili do të rënditet i pari. Fëmia mund ta marrë mbiemrin vetëm të njërit prind, nëse kështu vendosin të dy prindrit. Sa duket, do ketë një luftë se cili të vendoset i pari, po me siguri përderisa ka një bashkëtes të lumtur dhe gjejnë edhe mundësinë se cili të vendoset mbiemri i parë. Nuk i kanë këto halle që kemi ne në Shqipëri, në Itali, po do të flasim se si do të zbatohet, ose i kanë më pak, do të flasim se si do të zbatohet ky ligj në Itali dhe kemi në komunikim të drejt për drejt zonjën Admira Beqiraj, avokate, për të na dhënë më tepër detaje mbi këtë vendim. Gjithashtu kemi në lidhje të drejtë për drejtë edhe zonjën Suela Koçibelli, një aktiviste, që do të flasim edhe për se si mund të adoptohet ky realitet në Shqipëri. Por fillimisht me zonjën Beqiraj. Ju përshëndesim fillimisht, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Si ka qenë ligji në Itali dhe si është me ndryshimet e reja që u bën? Pra çfarë nënkuptojnë këto ndryshimet e reja? Atëherë, në radhë të parë, akoma nuk mund të flasim për një ligj, se është thjesht një komunikim që kemi nga gjykata kushtetuese. Gjykatës kushtetuese dhe presim publikimin e vendimit. Derisa nuk do publikohet vendimi që ka marrë gjykata kushtetuese, aktualisht në Itali, gjithë fëmijët që lindin në këto ditë, marrin vetëm emrin e babës. Mbiemrin, po. Okej. Kështu që të gjitha detajet, si do aplikohet ky ligj, do na i japi pasaj publikimi i vendimit, por më tepër edhe ligjet që po diskutohen në këtë periudhë në parlament. Sepse ky vendim i kushtetutës ka qenë aplikimi një fryme, një ideje që kishte ka vite që diskutohet, edhe sidomos në muajt e fundit në Parlamentin Evropian, në Parlamentin Italian, për sa i përket mbiemrit e fëmijëve, që të jepet edhe mbiemri i mamës. Në fjalë detajet do i kemi më vonë. Sepse problemet janë argumentat, këtë e dim deri tani, cilat janë argumentat me të cilat gjykata kushtetuese doli në këtë vendim? Argumenti, mendohet ai me fjalë që të jepet një identitet i barabartë fëmijëve që të marrin mbiemrin e mamës edhe të babës, sepse çfarë ndodh, sidomos kur janë krize në kriza e raportit me fjalë në martesës, ndodh për shembull që shpesh herë fëmia i kujdeset vetëm nga mama dhe mund të lindi probleme me fjalë për sa i përket mbiemrit, nëse pas nesër kjo fëmijë mund të ndihet i lidhëm vetëm me mamën edhe don edhe mbiemrin e mamës vet. Personalisht nuk e shoh në një arritje kaq e rëndësishme për sa i përket të drejtave të grave, sepse të drejtat e grave harrihen në mënyra të ndryshme dhe nuk kemi nevojë për me dhënë edhe mbiemrin fëmijëve. Pra ju e shihni një vendim të parësyeshëm, nëse mund ta them kështu. Jo të parësyeshëm, që nuk na jep ne avantazh të madh. Sepse kemi mundësi tjera për me afirmu të drejtat tona dhe kapacitetin tonë. E qartë. Dalemi pak tek kategoritë ku do të zbatohet ky ligj apo ky vendim. Do të prekin emigrantët shqiptarë që jetojnë në Itali dhe bëhen prindër në teritorin italian, apo ligji është vetëm për ata qytetarë që kanë pasaportë italiane? Jo, absolutisht, ligji aplikohet të gjitha fëmijëve që lindin në Itali. Edhe në qofse janë thjesht me një leje qëndrimi, me fjalë me një permesë di soggiorno, kanë të drejtë prindi me i zgjedh, me i dhanë fëmijëve edhe emrin e mamës. E kuptoj. Ju jeni e lumtur për këtë fakt, si duke qenë se jeni në Itali dhe ju prekin të gjitha këto vendime ligje që mund të publikohen atje?
Personalisht, sa doli lajmi, thash, sa bukur, për sa më përket situatës time, sepse unë jam e mërtuar me një djalë italian, kam dy fëmijë dhe fëmijët e mi kanë vetëm mbiemrin e babës, me fjalë mbiemër italian. Për fëmijët e mi, me shtu edhe mbiemrin e mamës, Biqiraj, do të thotë, me marë me fjalë me vete, për ditë edhe identitetin shqiptar. Nesër pas nesër, ose aktualisht, unë kenë persona që i pysin, po pse ke këtë mbiemër, nga ku vjen këtë mbiemër? Dhe normalisht që fëmijët do jenë të, si me thënë, të stimulum për me shpjeguar origjinat e veta. Kështu që mu personalisht si admira, si shqiptare, është një gjë shumë pozitive. Dhe biles, them edhe këte, flitet që ligji të miratohet në mënyrë retorative, me fjalë që të ketë mundësi. Të ketë fuqi prava vepruese, edhe për ata fëmijë që kanë lindur më herët. Në këtë rast do bëjmë miçiklas me burrin. Cili do vendoset i pari. Tani këtu ka një problem. Lind një problem, se për shembull, çfarë do të ndodhi me brezin e dytë, nëse fëmijët tuaj marrin edhe mbiemrin tuaj edhe mbiemrin e burrit, dhe kur fëmijët tuaj të bëhen prindër, edhe bashkëshortja do të ketë mbiemrin apo bashkëshorti do të ketë mbiemrin e të dy mbiemrat, fëmijët që do të lindin pra nipri tuaj, çfarë mbiemra do kenë, se i bie të kenë katër mbiemra dhe do të vazhdojë ajo lista pastaj? A ka menduar, është diskutuar kjo gjë? Këte kjo po diskutohet në parlament dhe po diskutohet në këtë mënyrë që fëmija pastaj do ketë drejt të japi fëmijës të vetë, me fjalë vajza ime, në qoftë se ka dy mbiemra, do ketë drejt të japi fëmijës të vetë vetëm një mbiemër. Cilin ajo preferon apo ka një ligj që rregullon dhe këtë, ose do ketë sipas diskutimeve që do bëhen? Po diskutohet në këtë mënyrë që akoma detajet me fjalë nuk i dim, ashtu si edhe rënditja, edhe rënditja mund të ketë një problem. Aktualisht flitet që do vetë përpara, që me fjalë do zgjedhin rënditjen alfabetike. E kuptoj. Ai qartë. Okej. Mirë, zonja. Mund të ishte një zgjidhje për partnerët kjo se të mos ishin konflikte kush do mbante mirën e parë. Zonja Beqira, ne ju falenderojmë që ishit me ne në këtë bisedë. Ju ndoshta keni angazhimet tuaja, jeni në makinë dhe nuk duam t'ju pengojmë. Faleminderit për këtë sqarim që dha. Ndërkohë ne do të vazhdojmë bisedën me zonjën Koçibelli. Përshëndetje. Gjithashtu. Edhe për ju ditë të mbarë. Atëherë Suela, çfarë mendove kur u njohe me këtë vendim të gjykatës kushtetuese italiane? Unë sigurisht mendoj që mirë që u bë dhe duhet ishte bërë me kohë. Dhe të doja shumë që të fillonte edhe në Shqipëri një nismë e tillë. Këtë si nismë unë e shoh në disa plane. Një ndër planet është edhe e drejta e grave apo barazia, arritja e një niveli më të lartë barazie të tyre. Për të bërë një fëmijë, sigurisht kemi një mami dhe një babi, të cilët duhen dhe zgjedhin për të bërë një fëmijë. Dhe sot ligji shqiptar e njeh të drejtën e nënave për të mbajt mbiemrin e tyre mbas martese. Që do të thotë? Ne kemi një ligj i cili në parim të lejon që në moment që ti do shkosh të regjistrosh fëmijën, të thotë me dakordsinë e prindërve mund të marrin dhe mbiemrin e nënës. Por nëse të shohim në një statistikë, kjo nuk para ndodh. Është shumë e rrallë ndoshta, ose vetëm në rastet kur për një arsye baballarët kanë marrë mbiemrin e gruas. Përndryshe, fëmijët e cilët kanë mbiemrin e nënës në Shqipëri quhen ose cilësohen si fëmijë pa aftësi. Pra, ne kemi edhe një fjalë fyese kashi këtyre fëmijëve. Pra, fëmijët të cilët ju njihet vetëm nëna dhe jo babai. Ai në të vërtetë i dihet babai, pra nëna mund ta zgjidhë me dëshirën e saj për një vendim të tillë. Por në paragjykim nga shoqëria quhet një fëmijë i cili nuk ka baba. Automatikisht në gjendje civile ty të udhëzojnë që fëmija duhet marrë mbiemrin e babait. Dhe ky është një ligj i trashëguar dhe i bazuar në një histori të vjetër. Po themin atë kohë duhej patjetër që fëmija të tregojë se i kujt ishte. Dhe kryesisht në atë kohë femra nuk luante një rol shumë të rëndësishëm në familje, pra ishte një shtëpiake, nuk punonte dhe ishte babaja ai që trashëgonte pasurit apo ai që trashëgonte trungun edhe duhej patjetër të mbajë mbiemrin e tij. Sot ne kemi shumë gra të zonjat, shumë gra të cilat kanë zgjedhur të mbajnë mbiemrin e tyre për arsye të karrierës, për arsye të faktit që janë shumë të lidhura me atë mbiemër dhe kjo është e drejtë bazike.
dhe ndodhen që unë vetë kam dy fëmijë, ndodhen që fëmijët e tu kanë mbi emër tjetër, kanë mbi emër e babait, dhe edhe nga eksperienca ime më ka ndodhur që në aeroport është dashur të tregoj një certifikat familjare për treguar që këta janë fëmijët e mi, sepse ata të dyja nuk mbajnë mbi emrin tim. Kështu që ja ku është një konflikt i vogël, i cili mund të shmanget shumë lehtë me një ligj të tillë. Me një ligj i cili na jep të drejtën, bazuar në ligj, sepse unë besoj që e drejta morale dhe sociale është nëna e cilin në jetë fëmijët, që fëmijët kishin të dy mbiemrat. Unë e shoh edhe përveç në planin e të drejtave të grave, e fakti që kontribuojmë njësoj në familje, fëmijët i sjellim në jetë bashkë me dashuri dhe deri në një farë moshe unë do isha siç edhe tha zonja Beqiraj në Itali që po mendohet që kur ata të rimartohen pra mos të shkojmë në 4 mbiemra në 6, ndoshta një mekanizëm tjetër do ishte që deri në moshën 18 vjeçare të paktën sa fëmijët figurojnë minoren, të kishin të dy mbiemrat dhe pastaj me të drejtën e tyre mund të lënë njërin mbiemër sipas lidhjes që ata kanë me mbiemrat dhe kjo është e drejtë secilit prej nesh. Pra ne zgjedhim në jetë dhe në moshën 18 vjeçare ne jemi mjaftueshëm të rritur për të marrë vendime. Ama deri në atë moshë është disi e drejta dhe detyrimi i prindërve për të kujdesur për fëmijët. Pra nga njëra anë është fuqizim apo barazim më shumë për gratë në raport në familje, nga ana tjetër unë mendoj që zgjidh probleme sociale në Shqipëri. Fëmijë të paragjykuar, të cilët mbartin mbi emrat e nënave, do ulej kjo shkallë diskriminimi, nëse kjo do ishte një fenomen normal. Nga ana tjetër, rastet e familjeve ku femra mban emrin e tij dhe pastaj emrin e saj dhe pastaj për një arsye në një pikë doganore ti duhet tregosh se këta janë të dy apo të tre fëmijët e tu. Kështu që ne kemi edhe aspektet e tjera sociale në Shqipëri që na e komplikojnë pak jetën dhe një nismë e tillë unë e vlerësoj të rëndësishme, e vlerësoj të bukur, e vlerësoj të domosdoshme në këtë moment dhe e vlerësoj pak të vonuar me thënë të drejtën, do krijonte një lloj fryme tjetër. Do ulte, ta theksoj edhe një herë, do ulte një shkallë diskriminimi për fëmijët të cilët për një arsye apo për një tjetër nënat kanë zgjedhur të sjellin vetë në jetë dhe nuk ju njihet atësia, pra nuk përbuzen për këtë gjë. Nga ana tjetër lecojnë disa fenomene sociale që është po prapë kjo shumë e rëndësishme dhe e fundit fare, po dhe kjo po prapë shumë e rëndësishme, fakti që e lashtë të tretë nuk është më pak e rëndësishme, krijojnë atë unë mendoj mirëqenien e të qenurit bashkë në familje. Pra fëmijët tregojnë dhe moshën e tyre minorene se janë të mamit dhe të babit, njëkohësisht të dyve, dhe jo automatikisht të babit. Gjelbërimi mamit dhe i babit. Tani. Po të shpëtojmë nga ajo pyetja, këdo më shumë mamin apo babin, se fëmijët do thoni dua të dy njësoj se i kam të dy mbi emrat. Po ju si aktivistë do ndërmerrni përsi për të nisnit një nismë të tillë, ndoshta gjenit mbështetjen e atyre që mendojnë po një lloj. Në fakt, të them të vërtetën, ne e kemi diskutuar me disa mikesha, të cilat ndodhen po pak a shumë në të njëjtën situatë, dhe e kemi menduar faktikisht për ta filluar, sikur të diskutimi, ja, po gjërat ndodhin ndoshta paralelisht, për ta diskutuar njerëz si fenomen. Unë e di që shumë mentalitete në Shqipëri ndoshta edhe nuk e pranojnë, ëh, është lidhja që duhet të jetë patjetër trashëgimia nga babai, për ndryshe babai do ndjehesh më i pazoti ndoshta në familje, kjo varet nga mentaliteti i zonave. Kështu që sigurisht që do në një farë nivel edukimi, por nëse ne fillojmë dhe flasim dhe sigurisht japim dhe këto arsye, japim dhe arsyet bazike sepse duhet një gjë e tillë, nuk është se po kërkohet diçka që është në nivelet e luksit. Se sot ka shumë e shumë kërkesa, kështu që unë mendoj që po, është momenti që ndoshta edhe në Shqipëri du ta fillojmë ta mendojmë seriozisht për të folurës, për të diskutuarës, po ndoshta edhe një propozim konkret në parlament me grupin e grave. Mund të ta fillojmë shumë shpejt. Ju e përmendët edhe vetë që ne jemi një shoqëri patriarkale, që nisma të tilla nuk është se pranohen shumë nga burrat, por edhe nga shoqëria, ndoshta edhe nga vetë gratë, sepse e tillë është shoqëria jonë. Mendoni që do të hasni pengesa nëse e nisni një propozim të tillë? Shiko, a do hasi, unë mendoj që kushdo që beson në të njëjtat vlera, do bashkohet. Pastaj a do ketë pengesa, po le të ketë, se fundi a fundit pengesat ndoshta përmirësojnë idenë dhe japin arsye më shumë sepse duhet bërë diçka. E di shumë mirë që ne jemi shoqëri patriarkale, e di shumë mirë që ne jemi, e dim të tërë që ne jemi shoqëri që në shumë vende na çalon pak niveli i edukimit, kështu që kjo ka të bëjë dhe me nivelin e edukimit dhe me nivelin e forcës së gruas, pra
do ishte ndoshta më pak e mundur që një zonjë e cila nuk e shikon veten krahë fort në familje ta përqafonte këtë ide, sepse instinkti i saj do shkonte direkt thoshte po ja nëse unë divorcohem nesër, unë do humbas diçka, fëmijët e mi ndoshta nuk e kanë më lidhjen me teatrin, pra kjo ka të bëjë gjithçka se si ato e shohin këtë fuqinë e mbi emrit në familje. Kështu që këtu pastaj është fusha e edukimit dhe fusha e shpjegimit të këtyre fakteve. Nëse unë solla tre arsye sepse një gjë e tillë duhet bërë, jam e sigurt që nëse mendojmë ose nëse ulemi dhe diskutojmë pak më shumë do ketë 20-30 arsye sepse një nismë e tillë, unë e vlerësoj në fakt modeste. Është një nismë e tillë modeste, por sot në momentin që familjet duhet të forcohen, familje duhet të kenë partner të cilët bashkëpunojnë shumë mirë për të qenë në familje. Kjo është një nismë që shkon në linjë me këtë. Pra ne jemi njësoj, ne kontribuojmë njësoj, ne duam familjen njësoj dhe fëmijët tan kanë nevojë të kuptojnë që i përkasin të dyve. Pastaj për sa i përket njerëzve që do i bashkohen, ne e dim, gjithmonë do i bashkohen ata që ndajnë një herë në fillim të njëjtat vlera, pastaj avash avash dhe pjesa tjetër. Duke qenë aktiviste dhe duke qenë shumë pranë këtyre njerëzve edhe me mentalitetin që kanë, ju besoni që do të përqafohet një ide e tillë në Shqipëri? Pavarësisht se po e bëjmë edhe tepër tragjike, me siguri do e përqafonin shumë shpejt, po ndoshta si mendësi po them. Shiko, nëse ne ja themi dikujt vetëm ideja e dy mbi emrave, në atë moment do thohet jo, unë e kam bindje këtë. Shiko, nëse fëmia jo do të kishte dy mbi emra, si mendon, është jo. Unë mendoj gjithmonë që është çastja se si ne i afrohemi njerëzit, pra se si ja shpjegojmë. Është shumë e rëndësishme informacioni, është shumë e rëndësishme mënyra se si interpretohet fundi e fundit edhe shmangja e këtyre çështjeve të tjera që unë theksova. Kështu që në këtë pikë unë mendoj që nëse flitet hapur dhe kuptohen ato pak lehtësime që vijnë nga kjo, përveç po themi ndjenjës së kënaqësisë së dy prindërve të cilët ndajnë mbi emrat për fëmijët e tyre, ky është një aspekt. Por më nga ana tjetër, sikur edhe këto problematika të vogla të zgjidhen, atëherë pse jo? Kështu që unë mendoj që në momentin që shpjegohet tamam, patjetër që do përqafohet nga të tjerët. Ne shqiptarët, përveç faktit që jemi një shoqëri patriarkale, jemi edhe një shoqëri tradicionale, lidhur me fisin, me familjen e madhe, me trungun familjar, dhe mbi emri trashgohet në fis, pra mbi emri shihet jo vetëm si një mënyrë për të dhënë të drejta grave, po si një mënyrë për vazhdimësinë e fisit. Dhe mendoni që do të ndikojë në këtë mënyrë të organizimit qindra vjeçar të shoqërisë dhe të familjes dhe të fisit shqiptar, fakti që fëmijët do të kenë dy mbi emra? Unë besoj që kjo nuk ndryshon gjë në trungun familjar, pra ne nuk po themi të heqim atësinë. Atësia do qëndroj, pra trungu familjar është ai, pastaj trungu familjar është dhe nga nëna dhe nga babai. Pse ne duhet kemi vetëm trungun familjar të babait? Duhet kemi, fëmija i përket dhe trungut familjar të nënës. Atje është gjysmë për gjysmë ADN-ja. Kështu që unë mendoj që ka qenë i cënuar lehtësia e fëmijëve për të gjetur trungun familjar. Kurse në këtë moment, ndoshta edhe lehtësohet një gjë e tillë. Nuk ka pse automatikisht të jetë i lehtësuar, lehtëshëm i gjendshëm, trungu familjar nga ana e babait. Kështu nuk më shkon në linjën e interpretimit ose se si interpretoj një nismë të tillë, fakti që cënohet kjo. Jo, unë nuk mendoj fare që cënohet. E kuptoj. Mirë, zonja Koçbellin, ne të falenderojmë shumë për që dhatë mendimin tuaj fillimisht, sepse në fund fundit ndoshta shumë prej atyre që po na ndjekin mund ta ndajnë të njëjtin mendim, mund të shtojnë argumenta të tjera, sepse është një çështje që ngret debat, sidoqoftë. Shumë faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt dhe që ishit me ne këtë mëngjes. Faleminderit dhe ditë të mbarë. Edhe për ju ditë të mbarë.